Zëvendës kryeministri Kosovës Besnik Bislimi, gjatë raportimit në Komisionin për Integrim Evropiane, ka informuar se ka ndërguar një raport të përbërë prej 48 faqesh në Bashkimin Evropian, në secilin shtet antar të BE-s, dhe në të gjitha ambasadat në Bruxelles, lidhur me rastin e sulmit terrorist të Serbisë në banjë së Veçanit, për të cilën pati kritika edhe për prokurorinë, e cila nuk po e publikon raportin e këtij sulmi. Gjithashtu Bislimi u bëri thirrje dhe deputetëve që t'i bëjnë presion prokurorisë që ky raport të publikohet. I kemi dërguar raport 48 faqesh për Banskën, BE-s dhe secili shtet antar, edhe secilës ambasadë në Bruxelles. Por raportin për ta bërë publik i takon prokurorit. Prokurori nuk është qeveri. Ne po bëjmë presion të hapur që ta publikojnë. Bëheni dhe ju të ndihmojnë prokurorin ta bëjë raportin, të nxjerrë fletë arrestin për Radojçiç dhe të gjenë kriminalët të tjerë. Na ndihmoni në këtë drejtim, që Radojçiç të mos sillet i lirë dhe veriu, sa herë që ai sillet i lirë dhe Serbia nga ana tjetër, përgatit dhe trajnon të rinë nga Kosova. Rreziku i sigurisë do të jetë i përhershëm, ndaj duhet ta ndihmojmë prokurorin të veprojë, ka thënë Bislimi. Në portalin propagandistik rus, i vetmi që operon lirshëm në gjithë Evropën dhe botën perëndimore, Rusia Today Balkan me sedinë në Beograd, është publikuar një tjetër dezinformat. Në një artikull të publikuar më 19 janar 2024, pretendoi se Brukseli ka një plan për dobimin e serbëve të Kosovës që të mbesin më pak se 1% dhe se më pas do të jenë shënjestër kishat dhe manastiret. Lajmi dhe mbazoi një deklaratë të Nebojsha Čović, i ushtrueqësit të ashtuquajturës zyrë për Kosovë, i cili ka mbajtur shumë funksione zyrtare për ushqyerjet deputetit. Kryetari i Lëvizjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, është shprehur i shqetësuar me përmbajtjen e draft statutit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ai ka drejtuar kritika të ashpra ndaj kryeministit Albin Kurti për pranimin e këtij dokumenti. Numri 1 i LTK-s ka thënë se draft statuti në fjalë bën të pavlefshme njërin nga Serbia. Ai ka vlerësuar se drafti është antikushtetues dhe se i tillë duhet të refuzohet. Ajo çfarë parashë ky dokument i Kurtit i autonomisë e bën të pavlefshme njërin nga Serbia. E ndan Kosovën në baza etnike, me një autonomi të papar ndonjëherë. E zhvlerëson konceptin e karakterit unitar të Republikës së Kosovës, të shpallur me deklaratën e pavarësisë. Unë jam i shqetësuar dhe zgjidhja ime vetme është të flas me qytetarët e Kosovës dhe ta shpjegoj këtë çështje në mënyrë që të kemi besimin në zgjedhjet e ardhshme dhe të mos e mundësojmë të ndonjë gjë të tillë në Kosovë, sepse nuk na duhet më as politika, as e ardhmja dhe as njëja nga Serbia. Potencoi Abdigjik. Ai u shprehi habitur se si kreu i qeverisë ka pranuar një dokument të tillë. Habitim si e ka pranuar këtë draft në momentin që është dorëzuar. Një kryeministër që është rezolutën 1244 bashkë me arbitrazhin dhe nuk reagon për këtë çështje, nuk e kupton fare procesin e dialogut dhe ashtrimin e interesave kombëtare në këtë drejtim. E vërteta është se çdo marrëveshje e tij bëhet barrë për Kosovën. Prandaj brenga ime nuk është se çfarë po ndodh me të, por çfarë ndodh me Republikën e Kosovës kur ai nuk është aty, sepse barra ndërkombëtare siç po e kuptojmë, po na mbetet ne, ka vlerësuar ai.